Müslüm Mehmet'le Betül present on. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Vazhdojmë dhe me historinë e Jakubit dhe birit të tij, i cili quhej Yusuf, Yusuf alayhi salam. Thamë që Jakubi a.s. kishte 12 djemë, 10 djemë të mdhenjë që ishin nga gruaja e parë, e cila më pas kishte ndruar jetë, dhe 2 djemë nga Jusufi, nga gruat që u patë martuar më mbrapa, prej cilit kishte Jusufin dhe Benjaminin. Jusufi ishte djalë i vogël, i mirë, i moralshëm, i edukuar, ashtu siç më qenë një mi tamam musliman. Ai patjetër që do ishte i tillë sepse ishte jo vetëm thjesht fëmijë edukuar nga një profet, por si një fëmijë i mbar i cili do të bëhej më mbrapa me lehen Allah, njëri i madh, një profet i madh i Zotit. Dhe Allahu, subhanallahu, dhe Allahu i lartësuar do ta përcaktoi këtë profet duke i vënë emrin një sure me emrin e tij. Dhe gjithë surja është historia e tij. Nuk ka asnjë profet që ta ketë historinë e tij siç e ka Jusufi alayhis salam, të detajuar, të pra jo pjesë-pjesë, një pjesë historisë, një pjesë atje, përse e gjitha në një sure të vetme dhe në tregimin më të bukur të mundshëm, sepse është tregur nga vetë Allah, Zoti i gjithësisë. Jusufi alayhis salam ishte i vogël, rreth 12 vjeç. Një natë shkon për të thënë gjumë. Jusufi alayhis salam binte në gjumë herët, sepse profetët binin në gjumë herët dhe qoheshin herët. Dhe kështu do të më qenë muslimani, të flej gjumë herët dhe të bjeri herët, sepse gjumi i hershëm është gjumi cili të ngon, nërsa gjumi në gjithë të gjumi për tacve, e cili zjohet vonë nuk ka hajrë gjatë ditës ti, e cili që zjohet vonë është i përtushëm gjatë gjithë ditës ti. E keni vonë re, a e ditë kur ti që është vonë, si u e gjithë ditën për gjumësh, a e ditë që ditë që është herët, a e gjithë ditën aktiv. Po. Ku qohet në gjasht? Mashallah, në do zborën e. Në rikë, një natë e herës i gjithmoni, Jusufi a.s. bje në gjumë, ishte arët 12 vjeç, që një vogël, ku qërë 12 vjeç në ju? Ja, 12 vjeçarë. Ka qenë sa, jasfili. Ja kërset gjumit, oho, gjumë qërë ata. Knaqesh kur flet gjumë herët, knaqesh me atë gjumin e hershëm. Jusufi alayhis salam duke fjetur atë gjumin e tij dhe kur ishte në gjumin e thellë pa një ëndër. Si ishte ëndra? Ëndra ishte se rreth e përqarë Jusufit ishte 11 yje. Ishte aty edhe hëna edhe dielli. Dhe të gjithë që silleshin rreth e përqarë këtij, vjen një moment që i përulen, i përkulen dhe i bien në sejdë Jusufit alayhis salam. Pasi shef këtë ëndër, Jusufi zgjohet dhe shkon tek babai i vet, Jakubi alayhis salam. Dhe i tregon çfarë kishte parë atë natë. Kur e dëgjoi Jakubi alayhis salam, e kuptoi se kjo ëndër tregon se ky djalë është i vogël dhe të bëhet njëri i madh. Dhe me të vërtetë ka për të bërë i tillë. Subhanallahu. Jakubi alayhis salam i la porosi, i la amanet djalit vetë, o birim, mos ja trego ëndrën vlezërve të tu. Mos ja trego ëndrën vlezërve të tu. Sepse binte shumë mirë se sa zili e kishin vlezrit Jusufin alayhis salam. Sa njerëz të kanë zili kot? E ke parasysh ata mërziten se ti je mirë. Ke ti për shembull makinë? Ai s'ka makinë. Ai, u bajt këtë makinë. Pse mos bëhet ai këtë makinë? Se mos të ketë, për e thosë, s'ka më makinë, mos të ketë dhaj, makinë. Ka njërës janë të likë në thelësi, subhanallah. Dhe kurse ka i diqka vetëm, vetë për vetën e ti, dënë që asë tjetëri mos të ketë. E të regënë si prallë, por se kuptimi sa është i lezeqëm, të regënë se shkuj hizri në një fshatë. Dhe i tha një fshatare, ta qëfar dëshironë? I thosë fshatare, unë duhe një lopë. Ta lopa do të mësot, dhe ja solli një lop. Shkoi Hizri te komshiu i këtij fshatarit, edhe i tha: "Çfarë do?" I tha ky komshiu:
që i ke dhënë këmshiu tim? Tha, këmshiu tatë aty një gjitë, i dhash një lopë. A di që adunë? Ha, du që t'ja marrë shatë lopën. Po si ta t'ja marrë lopën? Ty du t'ja për dy lopë, jo një, dy. A ti t'i dhash një, du t'ja për dy. Jo, jo, tha, nuk dua si lopë për vete. Du që lopën t'ja marrë shatë. Ziliqari çfarë bën? Ziliqari ka aq shumë urën të tjerë sa që më fjalë. Ai dëshiron që të tjerë të vuajnë siç vuan vetë edhe më shumë. Nuk dëshiron që vetë mos vuaj. Dëshiron që të tjerë të vuajnë. Pra, vetë të vujë, të vujë. Nëse të shohë të rregulloj veten e vet, ta largoj veten e tij nga vuajtja, jo, ja dëshiron vujtjen e tjerëve. Prandaj zilia fëmi është në fen islame haram, e urryer, e keqe, e ligë. Po tjetër, ha? Që çdo musliman nuk duhet ta ketë. Po mirë, në qoftë se ndonjëri nga ne, për shkak se tash njerëz jemi. Në qoftë se ndonjëri nga ne i lind në zemër pak zilie, ai ke ziliç, i çika se ai ka lekë, ai ka shka telefoni të mirë, ka i çuni, pse ta ketë ai telefon? Ai është ai çullat, pse ta ketë ai telefon e mirë? Unë gjithë këtu çun gangster, tu mos të kem asnjë telefon fare. Dhe në brendësi të fillon të brend pak, është njerëzore. Fillon të brend pak nga brenda me fjalë, ai ta ketë ai telefonin, pa një ndjenjë që si do një zjarr nga brenda. Çfarë bësh në këtë rast? Në qoftë se ndjen veten tënde se të ka kapur diçka e tillë, atëherë, në ato moment si që i lutë, o Allah, me veten tatë, shtoj ati të mirësit, o Allah, mundësoj që ta ketë një telefon, edhe më të mirë se aja që e ka. Ti në vetë vete si luja dëshion që ti thyët se garë, mos ta ketë fare, është ndjenjë që po të linë ty në ato momente, ti nuk e përbalon do. Si është të këtë ndjenjën e keqe, duke lutë Zotin për mirësi, për atë që ka mirësin. Pra, ne pashëm bifjarja Saadin që ka i fond të funit fare, ta mërë ja, unë hoqa këtu, mos kam fare, fare kalamoj, diplom kalamoj, ka iPhone të funit. A i zdi vetëm për lojre, dhe unë mund duhet të iPhone-i përshuje për ashtu, dhe fillon mund kap një ndjenja brënda. Sa ta ndjenja këtë ndjenjen, në vetën tima, unë hoqa Ibrahimi, qëfar bëjmë? Selam. Aleikum, selam, qëtë. Në këto momente, o Zot, shtoj Asadit mirësit, o Zot, shtoj Asadit mirësit, që të marrë një iPhone edhe më të mirë nga kjo që ka, o Zot, begatoj mirësin që ka, o Zot, shtoj pasurinë, o Zot, shtoj mirësit. Pra, këto lutje i bëjmë me mendjen time, me veten time, dhe i rësa ndjenjë, zbet, dhe unë edhe me zemër, paset atë dëshirë të mirën. Edhe këshu, ne nuk arrim do të që, Michel, ne bëjmë që zilia mos të arrim do të gjejmë vend në zemën tonë. Jemi dakord. Kështu ti e mposh dhe mund zilin që mund të lindi nga brenda. Sa njerëz e kanë zilin si vesë të keq, edhe pse nuk duan ta kenë prapse prap lind sepse jemi njerëz. Në këtë lloj forme ne shpëtojmë nga zilia. Ha. Ke zilika? Po mi inshallah, ti zili me o Zot, ata bëj të fortë, unë bëj më të fortë sa ata. Jo, dhe thush o Zot, thyja komat atyre. Ta kërla jo, e se bën shaka. Mirë, disa thonë që Jusufja të regojë në rëmblesërve të vetë, po unë kam zhjetë mendimin që thotë se nuk ja të regojë në rëmblesërve të vetë. Nuk ja të regojë Jusufja a.s. në rëmblesërve të vetë, sepse Jusufja a.s. ishte djalë i mirë, dëgjues, i babaj të pra dëgjues prinderve të ti, kur babaj jetë një këshila e dëgjonte, dhe respektues i ti. Pra ndaj, Jusufja në temë që nuk ja ka të regojë në rëmblesërve. Vlezë në bidën për ëndër, nësa ta kishin dit, e kishin e qafë e komplet, e kishin në të zotë rujna. Në regull, të tregojnë disa gjëra për ëndra, dijeni se kur shihni ëndra të bukura, janë prej Allahut, për gëzim dhe që të knaqin shpirtin. Në që se ju shihni ëndra të këshia, dijeni se ëndra të këshia janë vetëm prej shejtanit, që ty të mërzisin, të aprishin ditin. Në që se ndonjëri prej ju shef ëndër të keqe, kur të zë dhe thot, e u dhubilaj minë e shqeton rëgjim. O Zotë, kërkëm bëjtë në tjender për të ndë për shtanë të mankuar. Dhe bështy të rejrën ka në dje majtë, jo me bështy me frymë, edhe të lutët Zotë që Allah të arruj nga keqa e saj ëndra. Dhe kjo, Michele, ëndra marruj filmi, nuk jep se mërzit e shmo shumë. Dijeni se ëndra e këshia nuk i tregohen as kujtë. Ëndrat e këqija nuk i tregojnë askujt. Në qoftë se ju shihni në ëndër të keqe, vetëm thoni udhu bilaj minë shejton rajim, asioni mos ta marrë dash. Ndërsa ëndrat e mira mund t'ia tregoni mamit dhe babit, dhe njerëz mendoni që ju duan. Po më mirë qëndroni ke mamit dhe babit as në një vend tjetër se
njerëz që me siguri ju duan dhe ju nuk keni pikë dyshimin ta kush janë. Ai personi cili do të dojë gjithmonë, sa do i keq sillesh ti, kush ka pëlqen? Mami me babi. Sa do keq sillesh me ata, ti prapë të duan ata. Kurse me njerëzit, me shajtë njëra bëllë, me i folë keqa dyllë, pa bëllë së folë më me gojë, më rren. Me shaka. Edhe prandaj mi thënë, mami dhe babi e kanë dashurinë e tyre për fëmijët, e kanë pa kursim, e kanë pa interes. Në rregull, nga gjërat e bukra është se duhet dëgjuar këshillat e prindërve. A dini pse? A dini pse? Duhet dëgjuar këshillat e prindërve, sepse prindrit kanë më shumë eksperiencë jetës se sa ju. Ato gjëra që juve i kaloni në jetë, tash janë fillimet e tua ti 10 vjeç që jam. Sa ke filluar duke u rraf me njerëz, me probleme, me situatë, me vështirësi, kurse prindat tu i kanë vite që i kanë kaluar këto gjëra dhe din si ti zgjidhin. Dhe kur të jap një këshill ai ty, kur të jap një këshill ai ty, merr këshillin sepse ai din se si funksionojnë gjërat e jetës. Dhe ti duke u rrit duke mësuar gjithnjë më shumë. Çfarë këshilloi Jakubi alayhiselam Jusufin? Jakubi alayhiselam kur e dëgjoi se çfarë Jusufi, Mishali, i tha, i të rethot birti, o birim, ëndrën tënde, mos ja trego vëlezërve të tuj. Ëndrën tënde, mos ja trego vëlezërve të tuj, sepse vërtet shejtani është armik i hapur i juaj. Është armiku juaj i hapur. Pra, ai hapës i ka thonë, unë jam armik i njeriut, njeriut do t'a luftoj. Pra do t'a luftoj me dhe do të kërkoj si e si që t'a bëj prej banorve të zjarit të gjenimit me mendimet dhe idet e këqia. A i shërmik i hapur. Dhe në qovë se Jusufi do t'a tregon dhe vëlezërve të ti ëndrëm, ja, Michel, vëlezë do t'i bëshin keqa ti. Jakubi e din të këtë gjëse se kishte eksperiencë jetë. Pra ne, kur prindri të këshilën dhe qka mera të këshilën, se së është me vlerë, edhe në qovë se juve nuk ju pëlqenën, si do mos ju që e por rritë një qita ne. Se fillon rritesh, am kuptuar ato këshillat e prindërve të duken pa lidhje. Ko, e i kanë kos baba qemës fillon a tregoj neve. Ne mi gjenerata Z, gjenerata digitale, am kërë të skena një qëas. Ok, ju mund të dini shumë gjëra, mund të dini edhe si ta zbërtheni, edhe si ta blokoni, edhe si ta zhblokoni një iPhone. Ama nuk dini akoma se si funksionon jeta. Këtë ju atëm nga eksperienca personale. Unë Ibrahimi, moshës juj, Ibrahimin tani janë komplet tjetër njeri. Prandaj kur jap kushim një këshill, një diçka merrni sepse janë jo vetëm thjesht këshilla të lexuar, por janë këshilla edhe të jetuara. Dhe ju bëjnë mirë edhe dobi. Çfarë ke? Pa. Ne e mbyllim me kaq. Inshallah Allah e shpëlet. Fina kulo kavi hada wa astaghfirullah li wa lakum.